Bora Zemani sapo konfirmoi se cili ka qen çifti I saj I preferuar në Big Brother VIP Albania. DJ Dagz feston ditëlindjen dhe partnerja e tij Einxhell Shkiraj dedikon fjalët më të ëmbla ndonjëherë duke I nisur këtë urim, teksa e quan Dagz banorin e saj të preferuar në të gjithë universin. Së bashku me këtë urim të bukur I cili me siguri ka emocionuar Dagzin, Einxhell ka postuar dhe një video duke zgjedhur momentet më të bukura që jetuan së bashku brenda shtëpisë, aty ku nisi dhe njohja e tyre. Ky urim I Einxhell mori vëmendjen e shumë personazheve të njohur të cilët e kanë uruar Dagzin, por njëkohësisht në komentet e tyre u treguan të emocionuar nga këtë fjalë që Einxhell kishte zgjedhur për partnerin e saj. Mes personazheve të shumta dalloi një like I Bora Zemanit e cila e ka pëlqyer videon dhe dedikimin që Einxhell I ka bërë DJ Dagz. Mjafton ky gest për të kuptuar çiftin e preferuar të Bora Zemanit. Me sa duket, Bora e pas ka pasur një çift të preferuar brenda shtëpisë dhe ata pas kanë qenë Einxhell dhe Dagz.